Përshëndetje miq të Top Channel, koronavirusi ka futur në paralizë të detyruar vendin. Vendimet e fundit për ndalimin e qarkullimit të automjeteve dhe shumë aktiviteteve social publike kanë stopuar jetën në punë dhe qytete. Pjesa më e madhe e njerëzve dhe sipërmarrjeve kanë zbatuar apelet e autoriteteve, por ka dhe nga ata që nënvlerësojnë situatën. Kryeinspektori Shtetëror Shkëlqim Hajdari është sot në Top Talk për të folur mbi këtë situatë, por më parë do të shkojmë me një lidhje direkte me drejtorinë e përgjithshme të Policisë së Shtetit, ku atje ndodhet drejtori i përgjithshëm i Policisë Rrugore, zoti Edmond Targaj. Përshëndetje zoti Targaj. Përshëndetje. Ne kemi raportuar pak më parë në lajme mbi situatën e bllokimit të qarkullimit rrugor, por kemi vënë re, kemi konstatuar se në qytete edhe në Tiranë madje ka lëvizje të automjeteve. Si e shpjegoni këtë situatë? Është neglizhencë e autoriteteve apo e vetë njerëzve? Atëherë, siç jeni në ndjeni që prej orës 6 të mëngjesit të ditës së sotme, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë ka qenë në një plan masa shtesë në kuadër të parandalimit të Covid-19 për këtë arsye janë ngritur shërbime në bashkëpunim me shërbimet e ushtrisë, policisë ushtarake, me policinë e rendit, me policit bashkiake në gjithë territorin e vendit, por kryesisht në disa qarqe kryesore, siç është Tirana, Durrësi, Elbasani, Fieri, Vlora, Shkodra dhe Lezhë. Zoti Targaj, neve na intereson, të lutem, zoti Targaj, sepse koha është shumë e ngushtë në Top Talk, ju lutem, do doja të dija sa njerëz e kanë shkelur ndalim qarkullimin. Kjo është shumë e rëndësishme dhe si do të veproni me ta? Atëherë, me të gjithë drejtuesit e mjeteve, të cilët nuk kanë zbatuar urdhrin e ndalim qarkullimit, janë marrë masa ndëshkimore bazuar në kodin rrugor. Dhe konkretisht në nenin 7.12 të ligjit numër 8878 të kodit rrugor. Janë dënuar rreth 506 drejtues mjetesh, të cilët janë dëshkuar sipas kodit që përmenda. Cili është penalizimi maksimal për këtë situatë? Se duhet dim dhe këtë gjë. Nëse është një gjobë minimaliste, 1000 lekë fjala vjen, dikush mund thotë që s'ka problem, do e përdor automjetin dhe po dalë ta marrë atë gjobën. Pra, kjo është çështja. Ndëshkimi si është, si vlerësohet? Por kodi rrugore ka parashikuar masën e ndalim qarkullimit nga 10 deri në 20.000 lekë të vjetra dhe pezullim të patentës në rastet e veçanta kur kemi ngjarje të jashtëzakonshme. Janë pezulluar patenta momentalisht që flasim? Aktualisht janë pezulluar patenta në të gjitha qarqet. Dhe po ti marrim me radhë drejtoria vendore e Më duhet Tiranës totali në fakt, jo kështu me radhë. Do ishte më mirë për totalin. Atëherë janë rreth 320 leje drejtimi të hequra, po. Leje drejtimi të hequra deri në momentin që ne jemi në fakt. Ju kuptova. Ndërkohë doja t'ju pyesja së fundmi edhe për ndalim qarkullimin. Do të mbetet në fuqi deri në orën 24 të ditës së diel apo po mendohet që të ketë një shtyrje të ndalim qarkullimit? Është me rëndësi për qytetarët kjo gjë. Për momentin jemi në këtë fazë që ju përmendët. Është një urdhër që do të zbatohet prej datës së sotme, që ka filluar në orën 6 të mëngjesit dhe deri në orën 24 të datës 15. Okej, të falenderoj Edmond Targa, ishte drejtori i përgjithshëm i Policisë Rrugore, i cili na ka informuar mbi situatën më të fundit. Me sa duket kemi goxha shkelje derisa janë hequr rreth 300 e sa leje drejtimi automjetesh, me siguri që edhe shkeljet në qarkullimin rrugor duket se janë të mëdha pra për ndalim qarkullimin. Në këtë apel të shtetit për të mos dalë, por për të qëndruar në shtëpi, për të ndenjur sa më larg në ambientet publike ku mund të infektohemi me koronavirus. Gjithsesi, në vazhdën e këtij apeli vazhdojmë t'ju bëjmë thirrje që të qëndroni në shtëpi, të shmangni daljet dhe përdorimin e automjeteve për të zbatuar ato rregulla të cilat na janë kushtëzuar tashmë nga mjekësia. Do të rikthehem në studio me Shkëlqim Hajdarin, kreun e Inspektoratit Qendror, për të vijuar me një tjetër rrafsh tashmë ku po inspektohet, ku po vëret se si po vjon aktiviteti i pezulluar deri në një moment, por ka patur, me sa kemi vënë re, edhe ndërmarrje ose fasonerisë, siç quhen në termin e përgjithshëm, të cilat nuk kanë respektuar normat, apo e kam gabim këtë konstatim? E ke plotësisht drejt, domethënë 3 ditët e fundit
Inspektorati Shëndetësor, Inspektorati Mbikëqyrjes Tregut, Inspektorati I Punës, Autoriteti Kombëtar I Ushqimit kanë qenë në teren dhe pardje dhe dje paradite, po më shumë pardje, janë mbyllur në zbatim të urdhrit të Ministrës Shëndetësisë, si drejtuese e task force-s, janë mbyllur të gjitha lokalet që u konstatuan gjatë inspektimeve hapur, që kanë bënë me lojrat e fatit, me shërbimet e internetit, me dje paradite, Inspektorati I Punës ka konstatuar në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë disa fasonëri dhe call centra, të cilët ishin të hapura dhe për këtë arsye, po pa masa sigurie, dhe I ka urdhëruar, ka vendosur shëritin dhe mpezulluar. Mund të ndalojmë një moment këtu, zoti Hajdari, kur ju thoni ishin të hapura, por pa masa sigurie. Pra me masa sigurie mund të qëndrojnë hapur këto aktivitete? Deri ditën e diel nuk mund të qëndrojnë hapur, sepse tashmë dje ndar kryeministri I Shqipërisë edhe në mënyrë shkresore ka urdhëruar. Pra ka një vendim tashmë. Ka një vendim që përveç se lokaleve, ambienteve dhe lihet prodhimit të zinxhirit ushqimor, të furrave të bukës dhe të farmacive, të gjitha ambientet e tjera qofshin këto ndërmarrje të vogla ose të mëdha janë të mbyllura deri ditën e diel. Historia do vazhdojë pas ditës diel pastaj, edhe detyrat për inspektoratet shtetërore. Dhe çfarë ndodh pas ditës diel, duke patur parasysh që kemi një parakufizim. Pra, ditën e hënë besoj që mund të ketë një rikthim të aktiviteteve në normalitet, pasi do ketë zinxhirin e shërbimeve, fjala vjen, po marr si shembull, që është edhe zinxhiri më I madh, po farmaceutika po ashtu. Çfarë ndodh me këto? Minimumi ndërmarrjet që kanë bënë me zinxhirin ushqimor dhe farmaci do jenë të hapura. Pastaj, përveç tyre se kush do jetë tjetër e hapur, nuk e di, po të paktën kemi dy grupe. Domethënë inspektorët shtetëror do kenë dy detyra. Do kenë detyra shumë precize në lidhje me ato ambiente edhe institucione dhe ndërmarrje që do konsiderohen të mbyllura dhe puna e tyre edhe kryesisht e Inspektoratit Mbikëqyrjes Tregut dhe I Shëndetësisë do jetë për të kontrolluar në çdo kohë, në çdo moment me mjete lëvizëse mbajtjen e tyre mbyllur, në mënyrë që ndonjë qytetar drejtues I papërgjegjshëm I bizneseve të hapi, dhe nga ana tjetër puna më e rëndë dhe më e vështirë do jetë për inspektoratin për autoritetin kombëtar të ushqimit, për inspektoratin e barnave dhe për inspektoratin e punës, të cilët të gjithë ndërmarrjet dhe linjat e prodhimit që do jenë të hapura, duhet I inspektojmë shumë fort, në mënyrë që nga një anë ato të vazhdojnë të majnë gjallë zinxhirin ushqimor në Republikën e Shqipërisë, por nga ana tjetër të punojnë me kushte sigurie maksimale. Dhe nuk e them për të bërë presion, por unë në ditën e hënë do të mbledh në një takim të shpejtë drejtuesit të dhomave të biznesit në Shqipëri dhe nëpërmjet tyre, po edhe duke përfituar nga ju, në ato ndërmarrje që do lejohen të jenë të hapura dhe kryesisht e pa diskutueshme që zinxhiri ushqimor do jetë I hapur së bashku me farmacit, në të cilët do konstatohet që nuk ka masa sigurie të tilla që nuk janë thjesht vetëm dorezat, maskat, por është edhe largësia mes punojësve, pastërtia e objekteve e linjave të prodhimit dhe sidomos në farmaci nuk është vetëm thjesht maskat, por është edhe futja e njerëzve për të marrë ilaçe, domethënë me largësi, jo të gjithë bashkë, një është brenda, një tjetër është jashtë, kuptohet me maska, me doreza etj. Në mënyrë që neve të mos bëhemi burim që nga njëra anë vërmendërit prodhuese jetike ti shërbejnë publiku, por nga ana tjetër të bëhen burim për hapje infeksioni. Dhe po rikujtoj që në kodin penal në eni 289, shkelja e rregullat të sigurimit të punës që prek rënd shëndetin e njerëzve dënohet deri në 10 vjet burg. Dhe të mos duket habi që nëse do konstatojmë në ambientet e zinxhirit ushqimor dhe në farmaci, në furra buke, mosmarrjen e masave të tilla, nuk diskutohet mbyllja e biznesit, ajo është minimumi I biznesit të gjova, por drejtuesit e tyre do shkojnë deri në ndjekje penale. Zoti Hajdari, në fakt, gjuha që ju përdorni është goxha strikte, edhe duke I bërë një lloj paralelizimi me situatën, na krijon një lloj represioni psikologjik, po them, duke patur parasysh edhe gjendjen e rënduar psikologjike nga vetë smundja, nga vetë situata ku ndodhemi. Si do veproni që mos ndjehet ky lloj presioni mbi biznesin, mbi sipërmarrjen, pra në përgjithësi mos e kemi këtë lloj peshe psikologjike. Me sa jam djeni, në fillim të javës, Forumi Ekonomik Mbarkombëtar Shqiptar, domethënë Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, të tre vendet janë në karantinë, do të mblidhet në drejtimin e kryetarit zotit Fezi, Nagib Fezi, dhe do të diskutojnë me njëri tjetrin se si të sensibilizojnë kolegët e tyre prodhues në territoret e Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë
që nga një anë të vazhdojnë të prodhojnë, por të prodhojnë dhe të vazhdojnë t'i ofrojnë publikut me ato çmime siç kanë punuar, mos përfitojnë nga situata për të rritë, domethënë çmimet, dhe nga ana tjetër të sensibilizojmë të gjithë drejtuesit që punojësit e tyre që nga mënyra se si i marrin nëpër shtëpia, në mënyrën se si punojnë dhe në mënyrën se si i kthejnë nëpër shtëpia, të jenë ato masa sigurie, të cilat nuk janë masa sigurie që nuk zbatohen. Dhe këtu nuk ka vend për panik. Janë masa sigurie shumë të thjeshta, vetëm se duan pak durim, duan qetësi, duan ta mësojnë neve. Në fundit janë çështje standarde. Janë çështje standarde, ta mësojnë neve që të rrimë rrallë. Çfarë territori po mbulon tashmë inspektoriati? Është i kushzuar në qytetet ku ka ndikimin koronavirusi apo në gjithë territorin e vendit? Është shtrirë ky veprimi juaj? Inspektoratet shtetërore të drejtuara nga Inspektorati Qendror janë duke punuar në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Kuptohet që 5 inspektorate janë më shumë në punë, siç u thash, është Inspektorati Shëndetësor, Inspektorati Mbikëqyrjes Tregut, Inspektorati Autoritetit Kombëtar i Ushqimit, së shpejti dhe Inspektorati i Banave që mbulon farmacit, janë në drejtim. Unë ditën e hënë do të orientoj me një urdhër se si do t'i kontrollojnë inspektorët e Banave farmacit. Domethënë me të gjitha pikat që në çdo inspektim që të bëjnë për farmacit të kërkojnë përmbushjen e kushteve të sigurisë si për ato që shërbimet, si për ato që marrin. E njëjta urdhër do t'i shkojë dhe drejtuesit të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, i cili do të spostojë të gjitha inspektimet e planifikuara dhe të gjithë inspektorët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë në 12 qarqet do punojnë për të ndjekur të gjithë linjat e prodhimit që të prodhojnë me standarde dhe linjat e shitjes pa diskutim në bashkëpunim me Inspektoratin Mbikëqyrjes Tregut që neve nga një anë të sigurojmë publikut ushqime pa ndërprerje, po nga ana tjetër nëpërmjet trupave inspektuese të kërkojmë zbatimin e përpik të gjithë kushteve që duhen në këtë situatë të jashtëzakonshme ku ndodhemi. Në fakt, kjo është njëra anë, pra plotësimi i standardeve dhe kushteve bazike të produkteve që konsumatori duhet ketë në shtëpitë e tij, por ajo që vlen dhe duhet thënë dhe është pak shqetësuese është manipulimi me çmimet. Është vënë re një lloj rritje e çmimeve në këtë situatë duke patur parasysh që njerëzit mund të vendosen panik për të blerë mallra dhe në fakt ka patur një lloj fluksi, por gjithsesi 24 orët e fundit ose 48 orët e fundit ka rënë, pra njerëzit janë qetësuar pasi kanë kuptuar që ka gjendje malli dhe nuk është për t'u alarmuar për faktin e mangësisë. Por çështja është që ka patur raste dhe kryesisht po flas edhe për supermarketet, të cilat kanë rritur çmimet. Me këtë çfarë mund ndodh? Çfarë ndodh? Unë mendoj se kjo nuk do mbesi në dorë të solidaritetit njerëzor që duhet jetë në këto raste, por qeveria, kryeministri deliberoi sot, edhe ligjet janë në fuqi që në situatat e jashtëzakonshme, rritja e çmimit në mënyrë të paargumentuar, spekulative, të çon në mbylljen dhe heqjen e licencës për të ushtruar këtë aktivitet pa limit. Domethënë njerëzit duhet të kuptojnë një gjë, se janë gjithë shqiptarë, janë gjithë familjarë që nesër të mos t'i dali më përkeq se çka ka menduar ato 10 lekë që do fitojnë më tepër në këtë situatë të rëndë, të përgatiten që nëse do rrisin çmimet në mënyrë të pa argumentuar, ato do humbin të drejtën për të bërë biznes në këtë fushë për gjithë jetën e tyre. Është kjo gjë e monitorueshme, sepse nga njëri krah ju keni dhe monitorimin tashmë nga e hëna, sikundër folën pak më parë, ju duhet edhe të inspektoni këto që janë mbyllur, po të monitoroni edhe këto tjera që janë. Është kjo e mundur? Ne kemi një trup madh inspektorësh, të cilët nëpërmjet një urdhri nxjerr nga ana jonë janë në punë, kemi lënë në shtëpia për të punuar nëpërmjet distancës inspektorët femra dhe ato që janë në moshë të thyrë, të tjerët janë gjithë në punë, janë të akredituar pranë policisë së shtetit dhe është një armatë e madhe, rreth 600-700 inspektorë në gjithë Republikën e Shqipërisë, ato që janë efektiv në punë dhe do të monitorojnë veç të tjerave që thamë pak më parë, edhe rritjen e çmimeve dhe nëse do konstatojnë që nga hëna e mbrapa do ketë rritje të çmimeve të argumentuara, inspektorët shtetëror në bashkëpunim me inspektorët tatimor do të mbyllin biznese dhe do të çojnë përgjegjësi penale të gjithë drejtuesve të tyre që spekulojnë. Okej, juve po flisni për 600-700 inspektorë dhe në fakt është armatë goxha e jashtëzakonshme, po këta vetë se nuk është se këta kanë një imunitet posaçëm nga koronavirusi, si duhet parë kjo çështje nga një këndvështrim edhe njerëzor dhe human? Edhe medikal, po themi. Kemi bashkëpunuar me task force-ën dhe me Ministrinë e Shëndetësisë dhe tashmë unë si inspektori i përgjithshëm kam ngaratuar gjithë inspektorët shtetëror, ato që janë në punë, që janë gjithë edhe i pat dhe me pamje besoj, që gjithë inspektorët shtetëror, domethënë të gjithë inspektorat, ato që janë në punë janë të pajisur me maska, janë me doreza, janë me desinfektant me vete, dinë shumë mirë se si nga një anë bëjnë inspektimin, nga ana tjetër të mbrojnë veten e tyre që mos bëhen burimi i marrjes virusit
për vete, për shëndetin e tyre dhe për shëndetin e tjerëve që jetojnë rreth i qark tyre. Okej, faleminderit Shkëlqim Hajdari, le të mbetim me shpresë se gjithçka që ju thoni edhe bëhet në terren për të garantuar sigurinë dhe jetën e qytetarëve, por jo vetëm qytetarëve, por dhe atyre që garantojnë këtë jetë, pra vetë inspektorëve të cilët juve mbuloni. Ky ishte Top Talk për ditën e sotme. Qëndroni me Top Channel dhe Top News, sikundër ju kam njoftuar çdo ditë dhe ju kam ftuar të qëndroni në ekranet tona për t'u informuar mbi situatën më të fundit. Faleminderit që qëndruat me Top Talk. Bashkë mirupafshim.